Të nderuar të pranishëm, së pari e ftojmë Presidentën e Republikës Kosovës, shkelcinë e saj zonjën vjosë Osmani Sadriu, për fjalën e saj të rastit, për ditën e pavarësisë. Urdhoni zonja Presidente. Faleminderit shumë, i nderuar kryetari i kuvendit, zoti Konjufca, i nderuar kryeministër, zoti Kurti, të nderuar ministra, të nderuar deputet të kuvendit, të nderuar përfaqësues diplomatik të shteteve mike, të nderuar ish president e ish kryeministra, i nderuar familje Rugova, familje Jashari, familje të dëshmorve, përfaqësues të institucioneve të sigurisë, shumë të dashur qytetarë të Republikës sonë, urime për vjetori 16 i pavarësisë. Është nder i madh për mua që në këtë ditëlindje të 16 të Republikës sonë t'ju drejtohem nga foltorja e Tempullit të Demokracisë, Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe t'ju uroj qytetarët e Republikës sonë, të cilët sot me krenari e gëzim festojnë rritën e Kosovës sonë të dashur. 17 shkurti është e arritura jonë më e madhe historike. Është reflektim i idealit ton, i stërgjyshërve tan, i brezave të tërë ndërshekuj, për të ndërtuar shtetin e lirë e të pavarur në të cilin lirit e të drejtat njerëzore, paqja e harmonia janë thelpsore për suksesin ton. Republika jon e re po konsolidohet çdo dit duke i nderuar qytetarët e vet dhe emrin e tyre në botë. Për qytetarët e Kosovës të kesh shtet ka qenë gjithmonë sakrificë e ideal. Ky ideal i rrëmbeu zemrat e shumëherë edhe jetët e brezave të tërë, të etërve tanë, të nënave, motrave, vlezërve, gjyshërve e stërgjyshërve tanë të cilët dhanë fort për këtë tokë dhe mbajtën të ndezur flakadanin e lirisë deri te brezi ynë. E ne do ta shpijejmë tutje atë, sepse liria nën kupton për ne vetë karakterin e ekzistencës njerëzore. Të dashur qytetar, 17 shkurti, po aqë sa është datë unike për peshën e saj historike, është po kaqë shumë një datë e veçantë në rrafshin emocional, duke ushquar si dita e cila na përbashkon rreth një kauze, dashurisë për Republikën dhe për kushtimit për ta ngritur lartë emrin e saj. Rrugtimi ynë, i shënuar nga sfidat dhe triumfet, është dëshmi e qëndrueshmërisë së shpirtit njerëzor dhe është një histori që vazhdon të zhvillohet me çdo ditë që kalon. Përkundër vështirësive shekullore, ne rezistuam dhe e mbajtëm kokën me shumë krenari e vendosmëri lartë, jo vetëm duke u shpërfaqur si shembull i shtet ndërtimit të rrënjosur në vlera demokratike, por edhe duke u zotuar që çdo ditë e re do të na gjejë më mirë se dita paraprake. Kosova sovrane është dëshmi e asaj që mund të arrihet kur vullneti i pamposhtur i qytetarve i bashkohet rreth një qëllimi të përbashkët. Prandaj, leti gëzohemi lumturisë që sjell fakti se ne tashmë jemi popull i lirë mes popujsh të lirë, qytetar të lirë në vendin tonë, në tokën tonë. Sot përulemi së pari para brezave që ju dedikuan lirisë. Leti kujtojmë sot ata. Le ta bashkojmë fuqinë tonë, shpirtin tonë, në kujtim të etërve themelues, të grave e burrave, të bijve e bijave të kësaj toke, të cilët sakrifikuan gjithçka, që nuk u dorëzuan pavarësisht se historia u sol pabesisht me ta. Është koha të kthehemi pas e të shikojmë rrugtimin tonë për pjekjen e palëkundur për liri dhe t'i kujtojmë ata që e mbajtën të gjallë idealin për shtetin dhe luftuan për të. Nga vizionari i madh e arkitekti i pavarësisë, presidenti Ibrahim Rugova, deri te shembulli i rezistencës e i sakrificës njerëzore, kryekomandanti legjendar Adem Jashari. Nga delegatët e dy korrikut e deri te përfaqësuesit e popullit që shpallën pavarësinë më 17 shkurt. Kujtojmë mbi të gjitha dëshmorët dhe martirët e lirisë, gjaku i të cilve është bazamenti më i fort i shtetit tonë. Kjo është Kosova e cila asnjëherë nuk u përkull, mbajti të gjallë frymën e lirisë dhe të dashurisë për vendin. Të nderuar deputet, në zemër të rrugtimit tonë qëndron edhe forca e aleancave tona. Andaj sot në mënyrë të veçantë dua t'u falenderohemi miqve tanë, miqve të lirisë. Ju ishit me ne përgjatë gjithë rrugtimit tonë, kur neve na mohohej çdo e drejtë,
kur shtypeshim mizoresht e kur luftonim për liri, kur u çliruam dhe kur ndërtuam shtetin ton dhe institucionet tona demokratike, e ju kemi pran pa asnjë dyshim, edhe sot në mbrojtje të sovranitetit, të kufive ton dhe të demokracisë son. Ndër këto alianca, alianca jonë me shtetet e bashkuara të Amerikës që ndrën si shtylla më e fuqishme e shtetësisë son. Ndërkaq rrugtimi ynë drejt institucioneve euroatlantike është e pa alternativë. Këto partneritete bazuar në respektin e ndërsjellë dhe vlerat e përbashkëta kanë qenë dhe mbeten jetike për zhvillimin e shtetit tonë. Këto alianca na kujtojnë se lufta jonë për liri e shënjuar me gjakun e gjithatyre që u sakrifikua në mënyrën më sublime, dallohet edhe për mbështetjen e pakursyere të shenjtë nga ata që ndajnë me ne angazhimin e përbashkët për demokraci, sovranitet dhe dinitet. Mos të harrojmë asnjëherë se Kosova fitoi jo vetëm sepse kishte çdo të drejtë, jo vetëm sepse ishte në anën e drejtë të historisë, por Kosova fitoi edhe sepse veproi mençur e ndërtoi vizion dhe alianca të bazuara në vlera. Të dashur qytetar, në jetën e shteteve 16 vjet nuk janë shumë. Mirpo, Kosova për këto vite është zhvilluar, e forcuar si shtet i ri dhe ka dëshmuar kulturë demokratike në organizimin e jetës politike dhe funksionimin e institucioneve demokratike. Angazhimi ynë për paqen dhe bashkëpunimin rajonal mbetet i palëkundur. Në një botë gjithnjë e më të prekur nga përçarjet, konfliktet e polarizimet, duhet të mendojmë si të ngritemi mbi forcat dashakeqe e si të punojmë të gjithë së bashku për të përmirësuar çdo ditë më shumë jetën e qytetarëve tanë. Pavarësia jonë nuk është thjesht një simbol i sovranitetit tonë, por edhe një përgjegjësi për të kontribuar vazhdimisht ndaj promovimit të vlerave demokratike, paqes dhe sigurisë në rajon dhe përtej. Uroj që përpjekjet tona për të ndërtuar e kultivuar partneritete të priren për her nga bindja se siguria dhe paqja qëndrueshme nuk vinë vetëm, por gjithnjë si rezultat i përpjekjeve të përbashkëta me miq e me aleat. Prandaj ta ruajmë me zell frymën e demokracisë e bashkëpunimit mbi të cilin është ndërtuar Republika jonë. Ta angazhohemi me çdo kusht për të ruajtur sovranitetin të cilin po e forcojmë çdo ditë. E të veprojmë mençur në drejtim të promovimit të vlerave që qëndrojnë në themelet e shtetësisë sonë ditë pas dite. Të dashur qytetar, gjithë këto arritje u bën të mundura falë besimit të palëkundur të popullit tonë. Por, ashtu si demokracia, paqja e siguria kërkojnë angazhim të çdo ditëshëm e të përhershëm. Në mëngjesin e hershëm të 24 shtatorit të vitit që shkoi, Kosova u sfidua sërish nga hegemonia e përtej kufirit verior. Agresionin ndaj shtetit ton dhe sulmi terrorist e paramilitar i organizuar dhe mbështetur nga Serbia tregoi se reja hegemone vazhdon ta mbuloj qiellin mbi Serbi. Ajo e mban regjimin politik në advent të zhytur në errësirën e së kaluarës. Reagimi ynë ndaj agresionit shtetror serb ishte i vendosur dhe ju siguroj i tillë do të jetë çdoherë. Le të jetë e qartë, prezenca ushtarake e policore e Serbisë në Kosovë ka përfunduar një herë për gjithmonë në qershor të vitit 1999, kur qiellin e Kosovës e pushtoi fryma e lirisë. Në mëngjesin e 24 shtatorit, djemtë e vajzat tona në uniform kanë dëshmuar për kushtime sakrificë për të mbrojtur e mbajtur të lirë vendin e tyre. Ata kanë dëshmuar se atë dhe dashuria është virtyt, e virtyti kërkon edhe sakrificë. Me sakrificën e tyre e përkushtimin ndaj atdheut, ata dëshmuan se Kosova është dhe do të mbetet e lirë, sovrane dhe e zonja që së bashku me aleatët e saj ta mbajë të palëkundur paqen në rajon. Ata i dhan plotësisht kuptim motos së si vjet me të festimeve Kosovë ne të dalim Zot. Heroi Afrim Bunjaku, familjen e së cilës e përshëndesim sot, dha jetën e vet për t'i dhënë një hon kumbuese motos Kosovë ne të dalim Zot sot e përherë. I përjetëshëm qoftë, kujtimi për të dhe gjithë heronjet tonë.
të nderuar deputet, të dashur qytetar, pavarësia nuk është vetëm privilegj të cilin fati historik e ka ruajtur për ne, por detyrim për t'i ruajtur e kultivuar vlerat dhe traditat tona, për ta ndërtuar një shoqëri të drejtë dhe për të përfaqësuar dinjitetshëm vlerat tona në skenën ndërkombëtare. Zemra e shtetit ton rreh fort në ritmin e ambicies fisnike të pashoqërinë sonë. Vendi ynë është shembulli i një shoqërie civile dinamike dhe i një vendi që konfirmon rolin transformues të përfshirjes së vajzave dhe grave në pozita vendimarse dhe jo vetëm. Jemi dëshmitar të asaj se si fuqizimi i grave dhe angazhimi i rinis, si dhe mbrojtja e avancimi i të drejtave të gjitha komuniteteve që jetojnë në Kosovë, janë katalizator të ndryshimit pozitiv. Angazhimi ynë ndaj këtyre parimeve duhet vazhdoj të mbetet i palëkundur, sepse e dim që një shoqëri që i vlerëson të gjithë antarët e saj, pa dallim, që i jep zë atyre që nuk kanë zë, është një shoqëri e së tashmës më të mirë dhe e të ardhmës më premtuese. Duke shikuar përpara, sytë tanë janë të fiksuar fort në horizont, drejt të ardhmës sonë në familjen euroatlantike. Ky vizion për shtetin tonë nuk është thjesht një ëndër, por është qëllim historik të cilin do të arrim së bashku. Në këtë ditë festimi, le të ripërtrim angazhimin tonë ndaj vlerave që na përcaktojmë, ndaj aleancave që na forcojnë dhe ndaj të ardhmës që na pret. Bekuar qoftë populli ytë Kosovë, Dardani e lashtë. Urime dita e pavarësisë. Ju faleminderit. E falenderojmë presidentin e vendit tashmë.